Në këto ditë në zeta të verës, Durësi është sinonim i bërgdetit dhe plajit. Në këto ditë në zeta, gjithkush ka dëshirë të lërgohët sa më shumë sa më shpejt, vapës në bytëse të qytetit e të drejtohët rërës dhe detit, e pa dushim që mendja me njëherë të shkon tek këtë i madhë. Tek këtë plajit tradicionali qytetit, tek këtë plajit ku të gjdo fun javë, mira pushues dynden për të kaluar disa orë të ndryshme larkë punëve të tyre të ditës. Por, bregdeti i dursit është shumë më i madhë se sa vetën plajit i madhë a i të ofron shumë më te për mundësi se sa vëtën plajji tradicional. Në fakt, durësi është bekuar nga natyra dhe përëndia me plajje dhe bregdet të gjatë gjatë gjithë shtrirës e ti. E një nga këto zona, ndoshta jo a që populore sa plajji i madhë, është dhe bregdeti i kalmit. Emrin e ka marrë nga kodrat poshtë të cilave a i shtrijet. A i është disin dryshe nga zonat e tjera bregdetare të qytetit, pikërisht për shkak të kodrave a fërti. Një rrugë e ngusht, gjarpron për gjatë kodrave e poshtë janë gjire dhe vogla, plajët e të cilave janë shumë të bukur. Po ashtu dhe deti është i bukur. Plajë i kalmit është oferta ndryshe e dursit këtë verë, për këdo që dëshiron të kaloj një ditë në nërezet e nëzehta të djelit e pranë freski se ujtë të detit. Numëri i pushuazve që e frekuentojnë ka ardhur në rritje, duke e bërë që dursi të njëhet gjithnje e më shumë edhe për këtë pjesë të bregdetit të vetë, disin dryshe nga plajë tradicional.